Zëvendës kryeministri i Shqipërisë Niko Peleshi nga Korça ka deklaruar se Shqipëria duhet të jap fund tranzicionit për të kaluar në një tjetër stadium të zhvillimit ekonomik dhe për ta bërë këtë gjë vendi ynë ka të gjitha potencialet. Këtë deklaratë ai e dha gjatë prezantimit të prefektit të ri të qarkut në Korçë, Ardit Konomi. Ne kemi sot një sfidë të përbashkët të gjitha krahëve politik, të gjitha grupimeve shoqërore, që është tekalimi i tranzicionit. Ne të gjithë jemi dakord, besoj që ka ardhur dita që Shqipëria të mos quhet me një vend të tranzicion, por të quhet një vend normal. Një vend i zhvillimeve normale, ekonomike dhe shoqërore. Padyshim që jemi në një moment të vështirë ekonomik, ku flasim për një model të ri ekonomik, nuk e kemi thjesht për të patur një fjalë inovative apo tërheqëse për qeverinë e re, por në fakt ka ardhur momenti kur na duhet patjetër të zbulojmë disa gjendë të rinë të rritjes ekonomike, të rritjes shoqërore dhe zhvillimit të Shqipërisë tonë përbashkët. Në fjalën e tij, prefekti i ri kërkoi bashkëpunimin e të gjithë aktorëve vendor për zhvillimin e mëtejshëm të Korçës. Ne po marrim në dorë institucionin të drejtuara keq, ka thënë ai, prandaj na presin sfida të mëdha përpara.